Militat të nderuar shikues, ju përshëndes kudo që ndodhen, ju përshëndes nga studio e emisionit Voyage, është kënaqësi që po takohemi edhe këtë të diel së bashku në kuadër të programit të radio televizionit Kosovës. Sot do të flasim për një temë shumë interesante dhe që do të zgjoj kurreshtin tuaj. Do të flasim për hartat, rëndësinë e tyre, historinë, mënyrën se kur ka filluar të krijohen hartat e kështu me radhë. Dhe sigurisht shkas i këtij emisioni do të jetë ekspozita që tashmë është hapur në Muzeun e Kosovës, që ka të bëjë me hartat evropiane dhe teritoret shqiptare. Pas pak në studio të nderuar shikues do të kemi 4 mysafirë me të cilët do të diskutojmë pra për temën hartat evropiane dhe në fakt hartat dhe teritoret shqiptare. Ndërkaq në vazhdim unë ju ftoj që ju të ndiqni një kronik që ka të bëjë me ekspozitën hartat evropiane dhe teritoret shqiptare, një ekspozitë me 40 harta të ndryshme të punuar në kohë të ndryshme e që është akoma e hapur në Muzeun Kombëtar të Kosovës. Pra, ndiqni kronikën dhe pas pak diskutimi në studio. Harta të vjetra të mbledhura për gjatë një periudhe prej 40 vitesh nga afrimet temi e të cilat janë të periudhave të ndryshme kohore, janë ekspozuar në Muzeun Kombëtar në kuadër të ekspozitës Hartografia Evropiane dhe Territoret Shqiptare. Ndonse koleksionisti e temi në sirtarët e tij ka me qindra harta, ai ka përzgjedhur 40 sosh për faktin se në këto harta janë të prezantuara teritoret shqiptare. Ministri i Kulturës së Kosovës, Kujtim Gashi, tha se ndihet i nderuar që kjo ekspozitë e rëndësisë së veçantë është organizuar në Muzeun e Kosovës. Sipas tij, ekspozita të tilla me koleksionet e hartave nuk shohim shpesh. Ekspozita të tilla me koleksione e harta nuk shohim shpesh, sepse hartat të tilla gjenden në rrallë dhe janë të rralla si të tilla. Andaj, kjo si sot që po shfaqet, paraqet për mua si ministër, por edhe për dikasterin të cilën e udhëheq, një interesim për t'i ofruar, paraqitur, promovuar dhe pasqyruar qytetarëve vlera historike dhe kulturore për trashëgiminë e popullit shqiptar. Hartat e ekspozuara në Muzeun Kombëtar, sipas ekspertëve, vërtetojnë interesin e hartografëve evropian për shqiptarët, si dhe përmes tyre vërtetohet rëndësia historike, por edhe kulturore e turistike e trevave shqiptare. Dekani i Fakultetit Filozofik të Universitetit të Prishtinës, Bujar Dugolli, thotë se ky koleksion ka një rëndësi të veçantë për faktin se shoqëria kosovare është të varfër në këtë aspekt. Në një shoqëri si kjo e jonja që ka një traditë të varfër, arkivash, muzesh e koleksionesh, një koleksion kaq i veçantë me harta siç është ky koleksion i afrimet temit, është më shumë se një koleksion privat i një koleksionuesit të pasionuar. E njeriu që ka koleksionuar këto harta afrimet temi mendon se ato dikur i kanë shërbyer dikujt për t'u orientuar. Sipas tij, në ekspozitën e prezantuar ekzistojnë kujtime të së kaluarës për një popull i cili edhe sot e kësaj dite ballafaqohet me problemin e ekzistencës. Mund të them që këtu ekzistojnë disa kujtesa të kaluarës për një popull i cili ende sot ballafaqohet me problemin e asaj ekzistence dhe asaj pyetje se ku kemi qenë dhe ku jemi tani, dhe kush kemi qenë dhe kush jemi tani. Unë me këtë koleksion nuk pretendoj që ta jap këtë shpjegim,
por natyrisht ofroj mundësin të tjerëve që ta gjejnë një rrugë e cila mund të na drejtoj apo të na së paku të na jep një shpjegim se kush kemi qenë dhe kush jemi. Ekspozita përmban 40 harta të ndryshme, disa prej të cilave janë punuar nga Ptolomeu, Gastaldi, Mercatori, por edhe Laurenbergu. Në hapjen e ekspozitës të pranishëm ishin edhe ambasadori italian në Kosovë, Piero Cristoforo Sardi, dhe ambasadori shqiptar Qemal Mingjozi. Të nderuar shikues, patët mundësi të shikoni kronikën nga ekspozita, të cilën edhe patët pra mundësi të shikoni Hartografia Evropiane dhe Territoret Shqiptare, dhe në studio tani, siç ju kam informuar dhe në hyrjet e emisionit, i kam 4 mysafir me të cilët, të nderuar shikues, do të flasim për hartat dhe territoret shqiptare. Pra është një temë shumë interesante që ju ftoj që të na ndiqni për gjatë këtyre minutave në vazhdim. I pare që vjen në studio për diskutuar për këtë temë, në anën time të majt është historiani Muhamet Male, profesor Misar në studio. Përshëndetje, mirë se vjetëm. Në anën time të djathtë është Afrime Temi, koleksionist, po ashtu edhe autor i kësaj ekspozite që pak më herët ndoshta të nderuar Misar në studio. Me mua po ashtu në studio, të nderuar shikues, e kemi edhe historianin Durim Abdullah Misar në studio. Faleminderit. Si dhe Fitim Umollin, gjeograf Misar në studio. Faleminderit. Fitim, me qëllim të lash në fund me të prezentu, sepse me ty do të fillojmë këtë diskutim, në fakt me që sot do të flasim për hartat dhe territoret shqiptare, mua më intereson një definicion për hartat, çka janë hartat, në fakt dhe ku e kanë fillin, domethënë, kur ka filluar hartografia. Okej, faleminderit për ftesën fillimisht. Shiqja, definicionet të ndryshme ka për hartën. Ajo që është e përbashkëta e gjithë kësaj për më mujt me akumulu është përpjekje e vazhdueshme e ekspertëve për me pasqyru realitetin geografik në një medium i cili gjatë gjithë historisë ka ndryshu. Në letër, në plastik, në materiale të metalta, e deri në kohën moderne, kur ajo tani më është digjitale, dhe më thonë mediume optike. Realisht është përpjekja e vazhdueshme njeriu që realitetin hapësinor me paraqitur në formë të rrafsht, siç e dini, forma e tokës është sferike, opinionet të ndryshme ka për formën e saj, mirë po që nuk është e rrafsht, dhe përpjekja e vazhdueshme, ato me paraqit në rrafsht, ka qenë sfide vazhdueshme ndër breza, ndër shekuj. Kështu që kjo është pak a shumë, domethënë, përmbajtja dhe asaj. Kjo është ajo. Po megjithatë në komitetën tuaj që e keni pasur në kuadër të diskutimit që keni pasur tek ekspozita e zotit Afrim, ju thoni që faktikisht hartat janë shumë të komplikuara. Në çfarë kuptimi e thoni këta? Të komplikuara në kuptimin që i komplikuar është realiteti geografik. Këto për me paraqit, gjithmonë harta ka një shkallë. Dhe kjo është sfida për me paraqit çdo gjë që është realitet. Zakonisht ajo është gati e pamundshme, dhe në këtë rast para hartografit, para përpiluesit të hartës, paraqitin sfidat, cilën me vënë në rendin e parë, cilën në sfondin e parë, cilën në pjesën e dytë në background, qa me shku pak më shumë, është generalizimi një term tjetër që përdoret në hartografi dhe gjithmonë vjen në shprehje. Dorën zemër është e pamundshme gjithë elementin geografik, gjithë elementin hapësinor me pasqyrur në hartë. Gjithmonë para vetës të vjen diçka që me lënë të dorës së dytë dhe diçka të dorës së parë. Kjo është ajo farë kompleksiteti. Komplikimi, domethënë që ka përballje. Ndërkohë që domethënë bota po botë, po zhvillohet, vendbanimet rriten, zgjerohen dhe ato. Domethënë edhe hartat vazhdimisht ndryshojnë apo. Ndërsa edhe diçka te pyetja e parë ju kur pyetet për hartografinë dhe hartografët, to janë terme të reja që rshitazi janë përdorur edhe në shekujt e më përparme. Mirë po, si profesion hartografia definohet tek mas revolucionit industrial në shekullin e 19, ka qenë pjesë kryesisht e gjeografisë, një shkencë pak më e hershme se sa hartografia dhe profilizimi i saj sakt bëhet tek në shekullin e 19 si profili veçantë dhe si shkencë veçantë ku merr edhe objektin e vet
studimin, ndërsa sot trajtohet edhe prej gjeodetëve, edhe prej gjeografëve, edhe prej konkretisht në disa vende që kanë një ecje më të mirë në fushën e shkencës, ajo është e veçantë si fushë shkencore. Me shkak i këtij emisioni sigurisht është ekspozita zotit Afrim e temi. Zoti Afrim, ju e keni hapur një ekspozitë në Muzeun e Kosovës, siç e pamë në kronikën, me rreth 40 harta, të cilat janë punuar në për vite të ndryshme, në për shekuj të ndryshëm, që lidhet me territoret shqiptare. Dhe ju jeni një koleksionist që i keni mbledhur këto. Ajo që mua më intereson, po sigurisht edhe publikut, kur keni filluar ti mbledhni këto harta dhe pse ju kanë bërë përshtypje harta që ti mbledhni dhe ta bëni një ekspozitë? Po si që e kom përmendur edhe më herët, tani mund të flasim për koleksion në një dimension tjetër, me qenë se kjo gjatë viteve ka evolu si koleksion, por të kthehemi pak nga fillimi të studimeve të mia, kur unë isha në studime në Bruxelles, si që kom përmend disa herë. Ju jeni arkitekt, mos gaboj, apo? E kom kryer Akademinë e Arteve të Bukura. Okej. Edhe, domethënë, në atë kohë ishte një rrugicë e cila me shpitet rreth disa qindra metra në drejtim të akademisë, dhe aty gjendeshin shumë lokale të vogla ku mund të gjendeshin shumë vjetërsina, unë i quaj vjetërsina, por në fakt koleksionimi nuk është diçka që i mbledh sa dhe të vjetra, po koleksionimi tash si quhet është inteligjencë kolektive dhe duhet të kemi kujdes se çka nëse do me bo një koleksion se çka po mbledhim. Do të thonë, në vitet e larta 70-ta fillova rastësisht me një hartë të parancishme, krejtësisht të parancishme për këtë koleksion tani, dhe natyrisht mas luftës të fundit, një pjesë ati koleksionit u zhduk dhe me ato edhe e harta, sepse... Do të ke pasur edhe më shumë se kaq harta? Ka qenë një koleksion modest, jo këtij llojit, një koleksion modest, por gjatë luftës shtëpia jone është djegur në tërsi dhe janë zhduk gjitha dokumentet. E këto që keni ekspozuar? Këto nuk kanë qenë aty dhe natyrisht një pjesë e tyre është mbledh pas luftës që kemi përjetu. Në rregull. Dhe kjo është ai fillimi që unë kom. Dhe pikërisht për kjo ka qenë ndoshta edhe pak është edhe hobi ndoshta, po në fakt nuk mund të quhet vetëm hobi. Po mirë, nëse nuk është hobi, a ka të bëjë kjo ndoshta edhe me idenë që me pase hartat evropiane si kanë paraqitur territoret shqiptare? Në fakt këtë deshta se kjo nuk mundet të quhet vetëm si hobi, për arsye se kjo pastaj kalon në pasion dhe natyrisht duhet të kaloj edhe një, si them, nuk mund të quajmë as profesion, por në diçka që duhet të hulumtohet pak më thellë dhe për këtë të formohet një koleksion i tillë, secili ka nevojë për një njohuri apo një dije shtesë për materialet, pak për histori, se nuk është, domethënë, lehtë që rastësisht të formohet një koleksion ku trajtohen trojet shqiptare në hartografinë evropiane, që do thotë nevojitet një studim pak më i thellë, dhe natyrisht njohja e materialeve si që përmendu edhe fitimi, lëvizjet gjatë shekujve se si janë trajtu hartat në materiale, për shembull, e dim që në fillim të trajtimit të përgjithësisë të grafikave apo të materialeve tjera të ilustrimeve, duke filluar prej glandjeve në argjil, pastaj ajo ka evolu deri të glandja në guri, ashtu për shembull edhe Ptolemeu hartat e tij kanë filluar në pllakat e gurit dhe pastaj ato në teknika të ndryshme shtypen, sikurse që është pastaj edhe litografia dhe bakroshkrimi. Domethënë është një disiplinë shumë e gjon dhe nevojitet pak njohuri edhe për këtë disiplinë. Profesor Mala, një prej hartave më të vjetra që në koleksionin e zotit e tem është edhe një hartë e Ptolemeut, mos gabofsha. Dhe ju në kumtesën tuaj po ashtu thoni që Ptolemeu ka pasur një
ka qenë, do më thonë, shumë i rëndësishëm prezantimet e tija, sidomos në kontekstin e hartografisë edhe përmendjes se emrit Albanoj. Pse, profesor? Sepse ju keni bërë dhe një zbulim kohëve të fundit, keni bërë në lidhje të kësaj emri se nga ka prejardhen emri Albanoj. Shumë është më rëndësi në fillim të emisionit, ta themi këta, që mos na shkoj diku nga mesi dhe pikërisht për këtu duhet ndalem. Mund të na shpjegosh për publikun tonë, çfarë konkretisht nga ka prejardhen emri Albanoj? Emri Albanoj përmendet në shënimet e Ptolemeut, respektivisht aje përmend edhe në hartë, mirë po e përmend edhe në kontekstin tekstual, ku thëtë se Albanojt kishin marrë disa privilegje nga sundusit romak me rastin e luftrave iliro-romake, për arsye se kishin rrit një farë lloj neutraliteti, edhe në këtë kontekst ai është i rëndësishëm për faktin se për herë të parë ne përmend emrin Albanoj, që është emri etnik i shqiptarëve. Kjo ka ndodhur diku në gjysmën e parë të shekullit të dytë të erës sonë, domethënë ka viti 150. Rëndësia qëndron edhe në faktin se Ptolemeu si gjeograf që kishte informacione të shumta lidhur me territorin që aje paraqet në hartë, paraqet territorin e Evropës, ndërsa libri i dytë e paraqet edhe territorin e Iliris, bile quhet edhe Iliridis, ku e përfshin hapësirën edhe të Dardanis, por edhe të Bregdetit shqiptar ose të Bregdetit ilirik. Aje përcakton edhe shtrirjen gjeografike të fisit Albanoj, që është prapa shpina ose prapa toka e Durrësit në hapësiren mes Durrësit, Krujës edhe Tiranës së sotme. Aty ka qenë shtrirja, Aty ka qenë shtrirja, që është një zonë mjaft e ngushtë, domethënë, mund mendohet se aty ka qenë bërthama, dhe e përmend edhe qytetin Albanopolis, që është në afërsitë e Krujës, identifikohet me fshatin Zgardhesh, që sot ekziston në afërsitë e Krujës. Mendohet se aty ka qenë qendra e Albanopolisit. E tash është interesant se pikrisht në të njëjtin vend ku Ptolemeu e përmend në shekullin e dytë të erës sonë emrin Albanoj, 800 vite më vonë e përmend edhe Mihajl Ataliati në vitin 1043 emrin e fisit Ilir, tani Arbror Albanoj. Kjo është një dëshmi e pa kontestueshme e kontinuitetit Iliro-Arbror, për arsye se e kemi të bëjmë në të njëjtën hapësirë ku përmendet fisi Ilir Albanoj, përmenden edhe shqiptarët ose arbrit e mesjetës. Kjo është një fakt historik, domethënë, profesor. Kjo është një fakt historik i mbështetur edhe në kuptimin teorik, po edhe në kuptimin burimor dhe vizual, hartografik, që na jep Ptolemeu. Për këtë arsye, Ptolemeu citohet, përmendet shumë në librat e historisë. Mirë, po pikrisht të ndërlidhe me pyetjen që është rrut, ky element e ka vu në hije një çështje tjetër të etimologjisë së emrit Albanoj, që unë mendoj, është një mendim i imi, dhe ka një bazë edhe shkencore, por edhe bazë burimore në atë kuptim, është fakti se Ptolemeu e përmend pikrisht në afërsitë e albanëve ose fisit Albanoj Ilir, e përmend edhe një fis tjetër, fisin Pardh ose Bardh. E ne mendojmë se ajo hapësinë gjeografike është shumë e vogël për me pas hapësinë për të dy fise. Bile, ai thotë se fisi i Bardhëve e kishte kryeqendër Albanopolisin, njëjtë sikurse që e kishin edhe albanët. Ne mendojmë se pikrisht nga ky element mund ta nxjerrim etimologjinë e emrit Alban, e cila nuk është studiu në aspektin gjuhësor, na ka mjaftu. Quhemi Alban prej Ptolemeut, por nuk kemi hyrë me elaboru, me zbërthy pak më thellë. Ne mendojmë se është fjala për të njëjtin fisin Bardh, të cilin latinët e kanë përkthy në rënjën alb, alban, që ka po ashtu kuptimin se rënja alb, albus, albino, prej latinishtës do të thot i bardh. Prandaj, që ka edhe logjik, që ka edhe gjasa logjike. Aq më tepër që parthinët kanë qenë të inkorporuar bukur shumë në sferën kulturore romake, e kemi edhe një hyni që quhet Jupiter Parthinus, Jupiteri Parthinëve, që na jep me kuptu se ata e kanë njoftë për së afër këtë fis, e kanë kuptuar domethënien e emrit të tij dhe e kanë përkthy për nevojat e veta në kuptimin alban. Prandaj ti kthehemi kësaj
komponente se Ptolemeu tani po na deli rëndësishëm edhe për këtë segmentin tjetër, segmentin etimologjik të emrit Alban, jo vetëm shënimit për herë të parë, por ndoshta na jep edhe kuptimin spjegues të etimologjisë së emrit Alban. Për ndryshe, ekspozita e hapur nga kolegu i respektuar e temi bën pjesë në fushën që ne në histori e quajmë gjeografi historike. Gjeografia historike është shumë e rëndësishme për arsye se historiani t'ia jep mundësinë t'i ubifikoj, t'i shënoj, t'i identifikoj lokalitetet si në këtë rast, prandej është pjesë e pandashme e vetë historisë. Bile, ndoshta ta përmendim një shprehje të Sami Frashit, i cili i jap kuptim të gjitha këtyre fjalëve që po themi, ai thotë se historia është kohë, ndërsa gjeografia është hapësirë, është vend, dhe lidhja e kohës me hapësirën është shumë e qartë. Shumë e rëndësishme. Durim, po del kjo që në hartat që i ka siguruar do t'i afrim, do më ka një rëndësi goxha shumë të madhe për albanologjinë. Çfarë konkretisht? Cilat janë rëndësitë të tjera që i jep, do më thonë, albanologjisë këto harta cilat i ka koleksionuar do t'i afrim? Ka një shprehje të famshme që thotë se historia e Egjiptit është historia e egjiptologjisë. E njëjta mund bartet edhe në kontekstin e studimeve albanologjike, mund thuhet që historia e Shqipërisë dhe shqiptarëve është historia e albanologjisë. Do të ne njohim historinë e shqiptarëve për atë sa na mundson ta njohim të studimet albanologjike. Në një mënyrë ka disa faza të mënyrës se si kanë lidhur studimet albanologjike. Lindin pak a shumë prej autorëve kryesisht gjerman gjatë shekullit të 19. Janë udhëtarët evropian, ata të cilët përmes shënimeve tyre etnografike edhe përmes vëzhgimeve tyre dhe raporteve të tyre, raportet e konsujve, karshi qendrave të mëdha zyrtare të Europës, ata të cilët kanë themelu mas të madhe pa vedijen e tyre studimet albanologjike. Pra janë udhëtarët ata të cilët kanë themelu studimet albanologjike, por albanologjia ka disa faza që shpeshherë i klasifikojmë si parashkencore. Një prej tyre, faza e parë fare, shtrati i parë fare ku vijnë themelet albanologjisë është pikërisht hartografia. Përkatësisht janë hartat e mesjetës së vonë të modernitetit hershëm, ato mbi cilat janë themelu studimet albanologjike. Ju përmendet një kopje të një prej tabelave të Ptolemeut. Fjala është për tabelën e 9 të Ptolemeut, e cila përfshin Europën juglindore, atë që sot ne identifikojmë si Gadishulli Ballkanik. Ai ka 5 dhe 9, më duket i ka ku prezantohet, a? Ka disa harta në fakt. 5 dhe 9 është ku prezantohet kjo te libri, a? Ka disa vepra në fakt, për shkak se duhet të thënë se Ptolemeu do të ishte një gjeograf dhe matematikan aleksandrin i shekullit të dytë pas Krishtit. Do të thënë që perandoria romake nuk shquhet në fakt për hartografinë. Nuk kishte se tush hartografinë kuptimin që ne sot i japim këtij koncepti. Pse? Duke ditur që ka qenë një perandori shumë e fuqishme. Për shkak se është një shpikje relativisht e vonë. Si tush orientimi në hapësirë ishte në një botë kuptim krejtësisht tjetër. Akoma mitologjia ishte në qendër të përftyrimeve për botën. Tabela Peutingeriana, që është harta më e famshme e perandorisë romake, në fakt është vetëm një regjistrim krejtësisht si tush i vobekt, shpeshherë i amullt, i pikave, i stacioneve më shumë se sa i vendbanimeve. Është një hartograf venecian i fillimit të shekullit, i mesit të shekullit të 16, i vitit 1561, i cili kopjon tabelën e 9 të hartave të Ptolemeut, e që rezulton të jetë harta më vjetër që ekziston në koleksionin e zotërijetimit e që është ekspozuar në Muzeun e Kosovës. Aty është e hartografuar edhe arbëria. Ç'është prezantohet arbëria këtu? Unë e di, domethënë se kam pa, po më intereson për publikun me shpjegu. Duhet parë origjina e këtyre hartave, për të kuptuar se si hartografohet arbëria. Gjatë mesjetës vonë kemi portulanët që janë hartat e lundërtarëve, ato të cilat kanë qenë në fakt pothuajse të vetmet hartat të cilat kanë qarkulluar. Për shkak se këto harta sot kanë një rëndësi kryesisht historike dhe gjeografike, mirë po në kohën kur janë punu këto harta, kanë pas rëndësi të drejt për drejt praktike. Kanë qenë në përdorim nga lundërtarët dhe janë pikërisht lundërtarët, udhëtarët përmes detit, me që deti ishte udha e udhëve, siç thuhet në mesjet. Komunikimi me civilizime. Pikërisht ata të cilët kanë themelu pa vedijen e tyre gjithmonë studimet albanologjike. Ka një gamë të gjerë të veprave
që i takojnë shikujve të vonë të mesjetës dhe modernitetit të hershëm, ku hasim të dhëna për arbrin dhe për arbrit, cilat janë vepra që i klasifikojmë në si gjini letrare të kurth për shkrimet. Kryesisht janë vepra të pelegrinëve evropian, të cilët udhtonin drejt lindjes, drejt vendeve të shenjta, kryesisht drejt Konstantinopolës dhe Jerusalemit. Të gjitha tekstet e autorëve evropian prej shekullit të 13 tutje, që në titujt e tyre ose në titujt e kapitujve të tyre përmbajnë tituj të llojit udhëtime drejt vendeve të shenjta, udhëtime drejt Orientit, udhëtime drejt Levantit, me shumë gjas kemi të dhëna për arbrit dhe për arbrin, për shkak se kalonin nëpër këto brigje. Vetë regjistrimin më të hershëm që njohim të një lloj fjalorthi, siç e njeh historia e gramatologjisë shqipe, që është fjalorthi Arnold von Harfit, një kalors gjerman nga Kölni, i cili në vitin 1497, teksa po udhëtonte prej Venedikut në Aleksandri, në portin e Durrësit, regjistron gjithsej 46 fjalë shqipe. 46 apo 49? 46 fjalë shqipe, po. Mes në tyre dhe numrat A di cilat fjalë? Deri në 10. Po, janë me çaj pushoj në port, regjistroj fjalët që dëgjoj për njerëzve të cilët i dhanë ushqim, do të në tregun e portit. Po, janë të gjitha të regjistruara për shkak se janë numrat, me që von Harfi do t'i duhet pagunte për shërbimet. Janë emrat e fjalëve kryesore të ushqimit, buk, ujë, vajzë, djalë, karrige. Këto fjalë që ne sot i themi. Në një variant, nuk kanë ndryshuar. I takojnë një periudhë që historianët e gjuhës e klasifikojnë si proto-shqipja, ose për të parafrazuar ndoshta Çabejn, ai thotë është shqipja në kapërcyll, do thotë shqipja në formim e sipër, është në ngjizjen këtu. Shqipja në ardhje. Në fakt, po, saktësisht, becoming, tamam, është shqipja në ardhje. Dhe hartografia duhet thënë se është shtrati i parë fare, shtrati më parak i studimeve albanologjike, për shkak se përpara se të përshkruhen vetë arbria dhe arbrit, kemi një përshkrim të vendit. Portulanët, që thamë se janë hartat e lëndërtarve, janë të parat, dhe ptolemajkat, që janë hartat e punuara sipas koordinatave të Ptolemeut, janë të parat. Ku e hasim arbrin edhe arbrit? A pelet për masanej? E 400... Apo të në shumë me thonë? Thuaje. Është vitin 1477, kur pas shpikjes edhe së makinës së Gutenbergut, do të thonë që nisin libra të shtypen, kemi edhe shtypjen e parë të hartave. Ky vit mirët edhe si fillimi i hartografisë. Është me rëndësi thuhet që qysh në hartat e para, qysh në variantet më të hershme të ptolemajkave, e gjejmë edhe arbrin edhe arbrit të hartografuar. Tash mbajnë mend, pastaj do të flasim më gjithësisht se qysh e prezantojnë, domethënë, arbëria dhe arbrit në këto harta. Por më intereson fitim sa kanë qenë sakta këto harta, të cilat domethënë i ka punuar Ptolemeu, ose kjo harta e famshme që e ka në koleksionet e zoti Afrim, domethënë sa është e saktë sot nëse e shikojmë në kohën e teknologjisë dhe e analizojmë atë hartë, çfarë saktësie ka? U përmend më përpara konteksti kohor dhe hapësinor. Gjithmonë kjo duhet të pas parasysh. Asnjëherë nuk ka mundësi me u lexuar një hartë dhe mos me pa cili është viti dhe kujt i referohet. Mbase viti mund të jetë më i ri i prodhimit hartës, por i referohet dhëna shumë vjetra. Për shembull, mos harrojmë se hartat e Ptolemeut e tha durimi janë bën ja 14 shekuj më vonë se sa kur ato janë prodhuar. Dhe ky kontekst kohor duhet të pas parasysh. Gjithsesi që nga sot kur ti shohim gjejmë shumë elemente të cilat kanë deformime, por gjithmonë duhet me pas në konsiderat cila ka qenë mundësia, cili ka qenë mekanizmi, cilat kanë qenë teknikat e kohës të cilat ju kanë ndihmu hartografëve për me realizuar një hartë të tillë. Nga sot gjejmë shumë defekte, por që duhet mu pa me konsiderat, ndërkohë që po bisedonin kolegët, isha duke mendu se sa gabime mund të kenë këto hartat. Ndëgjoj udhëpërshkruesit e ndryshëm kanë qenë njerëz, janë quajtur udhëpërshkrues se realisht kanë përshkruar ato, edhe lidhen shumë me gjeografinë. Por jo secili prej udhëpërshkruesve ka qenë më i prirur nga gjeografia, disa kanë qenë më të prirur nga arti, disa më shumë nga elementet të themi folklorike, aspekte të ndryshme. Secili prej tyre që ka qenë më shumë i orientuar drejt fushave hapësinore, gjeografike dhe ngjashme me to, ka bërë kontribut pak më shumë. Si me paraqit lartësinë mbi detaret, themi diferencës mes një kodre me një mali. Si me paraqit një masiv malor nëse nuk ka pas teknikat matjes ndryshme. Kjo është një element që ka mund me qenë me rshit gabim, dhe elementi tjetër i dyti është edhe nëse këto kanë qenë deri dikon sakta, cila ka qenë teknika që e mbështet përshkrimin e një udhëpërshkruesi për me paraqitur. Domethënë dy sfida mbrana vetes.
Në këtë këndvështrim, mendoj që një bashkëpunim dhe kjo ekziston, por që duhet më u bë thirrje gjithmonë me ekzistuar më shumë, edhe në lexim edhe në interpretim të prezantimeve hartografike është mirë me konë mes profesionistëve të ndryshëm, mes historianit, albanologut, gjeografit ose hartografit, i cili ose të cilët në fakt e shohin në mënyrë komplekse, ashtu siç është, sepse shiqani është si çështja e emisionit juve, dëgjuesit ose shiquesit e juve shohim këtë paketën që quhet televizion. Nuk shohin regjin, skenën, kamerat, dritat, gjithë këto që bëhet. Edhe harta është kështu, është ajo që e shohim ne në dorë ose në një medium tjetër. Por që harta nuk krijohet vetvetjum, mbështetet në dhona nga terreni, dhe dhona nga terreni, nëse bartin me vete defekte, ato rrjedhimisht kanë më pasqyruar në hartë. Defektet masnej mund të jenë edhe nga teknika, për shembull kolegu Durim më përmendi një model matematikor që i vjen vetëm era matematik në hartat e Ptolemeut. Por është të rëndësishme sepse ai fillon edhe me paraqitje i pari, po fillon edhe disa elemente matematike me shtin hartë, e të cilat e marrin dritën e mirë tek në shekullin e 16 me Mercatorin edhe me kolegët ose bashkohanikët e tjerë. Domethënë ka një rrugtim që krijon defekte. Relevi ka qenë sfidë me u paraqit çdo herë. Me marrë mi pa të hartat e para fillestare, ju mund të vreni në to se si masivet malore janë paraqit me disa modele, me thonë figurativisht disa grumbuj të dheut, sikur janë të hudhura mbi letër. Që për kohën është shumë rregull, domethënë paraqet një realitet hapësinor që është ndryshe nga pjesa pjellore, e rrafsh, fushore, ulcinore, etj. Por që kompleksiteti natyrës është pak më i madh, ato kanë lugina mes veti, kanë gryka të ndryshme mes veti, jo të gjitha prej tyre janë uniforme të njëjta. Kjo është, domethënë, prandaj është edhe e komplikuar kjo puna e hartave. Është interesante, është sfiduese, por e komplikuar, sepse nuk është thjesht për tu. Unë mendoj që ajo është një objekt në dorë të studiuesve të ndryshme që kërkon bashkëpunim. Ma shumë se sa egot nga njëherë profesionale që i kemi na prej secilit profil. Dhe në çet këndvështrim edhe ekspozite e zotit e themi ka qenë mendoj e mirë dhe pozitive dhe e mirë menduar, sepse na ka bashkuar profesione të ndryshme përballë një auditoriumi që gjithsesi vjen nga profile të ndryshme. Po, zoti e them, këtë hartën e Ptolemeut ku konkretisht e keni gjetur, po e them, ose e keni bler ose e keni marrë? Në fakt, kjo ndërlidhet me gjithë këtë diskutimit që edhe kolegët e paraqiten gjatë mbledhjes ose koleksionit të hartave, se pare që duhet një koleksionist të njoftohet është të cilët janë ata autorët, hartografët, të cilët një koleksion duhet i ketë. Dhe natyrisht një koleksion pa një hartë Ptolemeut nuk do të kishte kuptimin e koleksionit sikurse që e ka kjo. Me qëllim po dalem këtu te Ptolemeu pak më shumë për shkak se është më e vjetër edhe absolutisht, domethënë nuk duhet të përmendet Ptolemeu, shpesh po përmendet, por unë nuk i kisha anashkalu edhe të tjerë sikur që janë Gastaldi, Orteliusi, është Münsteri, pastaj që përmendi Bone, të gjitha në koleksionin. Në koleksion, pastaj Mercatori, i cili ja ka vu themelet e hartografisë moderne, do të thonë të gjithë janë këta poshtë një ecuri, kurse do të thonë kur të shikojmë nga kjo këndvështrim, Ptolemeu është i pashmangshëm në një koleksion, do të thonë nuk mundet më quajt koleksion i plot nëse nuk është edhe një hartë e Ptolemeut, po merr parasysh që është rivotuar nga një po ashtu një hartograf shumë i njohur të shekullit mes të shekullit 16. Dhe Ptolemeu është njëra prej hartave të cilën ndoshta ka mesi i koleksionit e kam gjetë duke kërkuar vazhdimisht. Unë këtë hartë tash është lehtë të gjenden hartat me kohët moderne, domethënë me elektronikë. Domethënë kjo ka qenë në Paris viteve 84. Saksisht 84-ën, pse që ka këtë se gjatë hulumtimit e hartave janë vendet ku ekzistojnë hartat dhe koleksionet dhe secili nga koleksionues që pak a shumë njihen mes veti, jep informata për të caktuar për disa dokumente. Dhe ajo ka qenë që unë kam marrë një informat nga një miku im që ka thonë që në Paris te një koleksionues ekzistojnë disa harta të cilat ty mund të interesohen. Mes tyre kom gjetë këtë hartën e Ptolemeut dhe disa ilustrime të cilat ishin të mëvonshme të shekullit të 18, ilustrime të kostimografisë
shqiptare të viseve të veriore të Shqipërisë. Do thonë, kjo ka qenë sfida e gjetjes kësaj harte, nuk ka qenë as lehtë, po në vitin 1984 në Paris. Po, faleminderit shumë. Profesor, e përmendëm pak me fillim, tha që është e komplikuar çështja e hartave, edhe unë e pyeta se në fakt unë tash juve po duhet t'ju pyes se si ka prezantuar Ptolomeu vendbanimet shqiptare, ose a ka ndonjë vargmal që i ka prezantuar, dhe janë të sakta. Sa ka qenë saktësia vendbanimeve në prezantimin e Ptolemeut, gjithmonë po flasim për territoret shqiptare? Po, Ptolomeu në fakt na i paraqet edhe territorin e sotshëm të Kosovës, edhe territorin që thash të Shqipërisë, duke emëruar me termin edhe Alban, po edhe si Dardani. Po, ato e kuptuam. Ato e kuptuam. Ajo që më bëni përshtypje që më tregove para se më fut në emision, Klinën që ka prezantuar. Kjo është përveç disa qyteteve të cilat me kalimin e kohës, na po flasim për shekullin e dytë pas erës sonë, atëherë është një periudhë shumë gjatë kohore, kanë ndryshu, mirë po megjithatë ne në bazë të burimeve, metodës krahasimtare mund të nxjerrim disa përfundime. Ai përmend masivin e maleve Shar, Scardus Mons. Domethënë e ubifikon bukur drejt në ato. Mirë po ka edhe disa gabime që do t'i përmendim, kuptohet për arsye se është fjala për një periudhë kur hartografia nuk ishte ende zhvillume, ai kishte informacione, mirë po shpesh herë në ubifikim mund të kishte edhe gabime. Ajo që dua të them, ai i respekton edhe koordinatat, i përdor edhe koordinatat. Ka fillu, domethënë, edhe përdorimi i koordinatave, për shembull, Scardus Mons ose malin e Sharit e shënon në koordinatën 47 gradë, 41 minuta dhe 40 sekonda. Gjë që mund tjetë afër reales. Po ashtu i shënon edhe lumejt. E për të thotë se në pjesën veriore të masivit Scardus Mons buron lumi Drilon, është fjala për drinin, Drilon flu. Në anën lindore e përmend një lum tjetër që po ashtu mund të konsiderohet si ubifikuar parafërsisht drejt, është fjala për lumin Axios që sot është Vardari i sotshëm, ndërsa në pjesën tjetër jugore e përmend edhe lumin jugperëndimore, lumin Morava, Moshius flu. Në fushën e Kosovës i përmend, ose Dardanis, i përmend edhe dy qytete, si Parantumin edhe Thermidaven, që mendohet se është Prizreni, ose një lokalitet afër Prizrenit, ndërsa pozicioni gjeografik i si Parantumit i përgjigjet pejes së sotme. Ndërsa gabimisht historianët dhe hartografët mendojnë, jo në të mendimit, që edhe një qytet tjetër i përmendur me emrin Qina, është fjala për Klinën, që Klinën e Dugagjinit, që normalisht gjendet në anën lindore të pejes, ose të si Parantumit antik, ajo qëtë në anën perëndimore. Domethënë ka një lloj gabimit të tillë, por megjithatë kur merren parasysh koha kur është punuar ajo, mandej zhvillimi teknikës që nuk ishte në nivel, por përdorimi i koordinatave, mandejna përpjekjet për me i ubifiku këto, na del se Ptolomeu ka qenë i suksesshëm, mund të themi si nismetari hartografisë. Po ashtu në ato harta që ndoshta ju mund t'i paraqitni në kuptimin vizual, ka shumë simbolik. Për shembull, e përmendi edhe kolegu që malet janë të paraqitura në formë të kodrinave, njëra pas tjetrës, lumejt në formë të vijave, edhe e kemi një kombinim vizual, edhe ai që nuk ka njohuri për hartën, kur i shen ato kodra, për shembull, gjithë masivi i maleve Sharit është i paraqitur në formën e kodrinave vizuale, të cilat na japin me kuptu se bëhet për një hapësirë, domethënë hapësirë kodrinore. Kështu që marrë në tërësi harta e Ptolemeut na del prapë rëndësishme jo vetëm për përdorimin e emrit Alban, por edhe për aspektet tjera. Bile termin e Dardanisë dhe Dardanina e përfshin deri te Dalmacia, e ka bukur të gjerë, domethënë në aspektin Dardanin e përfshin në kuadër të konceptit Dalmacie, që dha vjen të prej veriut për gjatë Bregdetit. Këto janë disa dhana të cilat edhe sot e zgjojnë kurreshtjen edhe... Pyetja e ime tjetër, profesor, është
që nuk po duat ta kalojmë sepse është shumë e rëndësi. Këto harta, këto prezantime të vendbanimeve, të Dardanis, që po thuaj e ka lidhë deri në Dalmaci. Çfarë domethënie kjo ka për vërtetësinë e vazhdimësisë iliro-shqiptare? Po kanë shumë rëndësi për arsye se... Sa ne si shoqëri ose si shkencë, historianët tanë ose i kanë përdorur për ta dëshmuar, domethënë, kur të tjerët neve do me na më huq na jemi pasaras të lirëve. Kanë rëndësi shumë për arsye se përmenda edhe më herët harta e ndihmon historianin në ubifikimin e qendrave të ndryshme lokaliteteve. Shumë dritë në këtë rast për shembull. Po pra, edhe ndoshta është një argument i mjaftueshëm logjik për secilin që gjitha këto emra të cilat po përmendem i kemi të trashëguar në format ndryshme. Ne përmendem si Parantumin, po na del mandena si Peja, po është lokalitet i cili ubifikohet me Pejen, ose për shembull Thermidaven ose Theranden në afërsitë e Prizrenit, edhe emrin e Pisit Albanoj mandena kontekstin gjeografik të shtrirjes së shqiptarëve, edhe na japin me kuptu se nëse ata kanë ekzistuar, janë përmend, janë imponu në harta, atëherë s'ka çështë tjetër ndryshe përveç se janë kontinuitet iliro-arbror, domethënë prej asaj periudhe. Mund të themi edhe diçka tjetër. Këto harta janë shumë të rëndësishme, mirë po për fat të keq ekziston edhe një shprehje që është shumë e vërtet, e përdor Çabei, thot trevat shqiptare etnike nuk janë asnjëherë treva të ekspansionit, po janë treva të restrikcionit, treva të tkurdhjes. Prandaj ky element i tkurdhjes mund të shihet mandena në vazhdimsi edhe përmes hartave. Ne përmendem është deri te Dalmacia, mirë po në periudhën mesjetare na del më i tkurun për shkak të dyndjeve slave, për shkak të ndryshimit të strukturës në fund të shekullit 19 edhe më tutje. Prandaj qëndron ai konkludimi se trevat arbrore nuk janë asnjëherë trevat të ekspansionit siç pretendohet në historiografinë balkanike, kryesisht slave dhe greke, po janë trevat e restrikcionit, trevat e tkurdhjes, e për këtë dëshmin më të mirë na japin pikërisht hartat. Hartat, po. Nurim, mbetëm tek si janë prezantuar domethënë këto harta Territoret ose arbëria, po themi. Aty të ndërpreva me qëllim që t'ja japim të tjerët fjalën konkretisht, si janë prezantuar domethënë territoret shqiptare në këto harta dhe sa kanë qenë të sakta. Gjithmonë mu po më intereson sa kanë qenë të sakta nëse i shikojmë nga kjo kohë. Duhet kuptuar këtë në kontekstin e kohës. Do të po flasim për mesjetën e vonë, kur akoma nuk ishte shpikur Amerika dhe bota ishte vetëm ajo që ne quajmë bota e vjetër. Evropa, Azia dhe Afrika. Përftyrimi për botën akoma ishte biblik, besoj që bota kishte një qendër, që ishte Jerusalemi, që ishte e rrafshët dhe që në periferi gjithçka ishte një oqean. Edhe nëse kundërshtoj këtë teori ke përfunduar në turrin e druve. Ndim rastet e Giordano Brunos dhe Galereut. Patjetër, dhe do të thënë që qysh kemi dy harta shumë të njohura të mesjetës. Në njërën anë, në mesin e hartave të lundërtarëve, kemi tek portulanët vonë kemi karta Pizana, që është harta e Pizës, që është absolutisht harta më e famshme mes dheut. Aty e gjejmë të hartografuar arbrin, është e hartografuar pjesërisht, është e hartografuar bregdeti i arbërisë, për shkak se kemi të bëjmë me një hartë që është hartë e lundërtarëve. Dhe lundërtarëve u interesonte sigurisht brigjet, thotë jo territoret e brendshme. Në anën tjetër kemi atlasin katalan që i takon vitit 1372, e që është produkt i shkollës së Majorkës. Gjatë mesjetës vonë kemi disa qendra të cilat shquhen për hartografi. Në mesin e tyre është shkolla e Majorkës në Spanjë, për shkak se ishte shumë e fortë në hartografi, për shkak se hartografia e mesjetës së zhvilluar u dominua nga arabët. Vetë hartografi shumë i famshëm i shekullit të 19, Ali Drizi do të ishte një arab i cili u mor nga mbreti Norman Rogeri II Guiscardi, që ti hartografonte pafund zona të ndryshme, sidomos që përkonin me interesat politike të tij. Në këtë kohë kemi në shekullin e 19 kemi luftrat normano-bizantine dhe normanët ishin shumë të interesuar për një hartografim sa më të saktë pikërisht të arbërisë, për shkak se ishte territori më perëndimor i perandorisë bizantine. Dhe Ali Drizi bëri një hartografim të brigjeve të arbërisë dhe jo vetëm,
është prej të parëve i cili jep disa dhëna goxha të sakta dhe të vendbanimeve të brendshme të arbërisë. Ajo që i mundësonte një hartografim kaq të saktë Ali Drizit ishte fakti që ai kishte udhëtuar në shumë vende, kishte udhëtuar madje deri në Angli, që për kohën ishte një vend si thosh vështirë i arritshëm, edhe që ishte jashtë, le të themi, botës interesimit të Mesdheut. Po ashtu duhet cegur që në këtë kohë do të po flasim për mesjetën e vonë, Mesdheu ishte qendra si thosh, ishte kërthiza e botës. Nuk është tazëm si sot e kemi Europën perëndimore, po supozojmë. Dhe Ali Drizi shkru një tekst që ai e quajn libri i udhëtimdashësit të botës, e që më vonë me që teksti u punu për nevojat e Rogjerit të dytë Guiscardi, libri njihet shkurt edhe si libri i Rogjerit. Në këtë librin e Rogjerit e gjejmë të hartografuar edhe arbrin. Sigurisht, bregu i arbrisë do të nuk është krejtësisht preciz, tazëm xhiret i kemi shumë të thella. Kjo për shkak se ishte ideja që të jepeshin xhiret në mënyrë sa më të dukshme, që lundërtarët ta kenë një ide të përafërt se kur është si thosh një pozicion, një relief i përshtatshëm për ndalim. Me që shumë prej hartave të mesjetës të vonë dhe modernitetit të hershëm i takonin kategorisë ptolemajkave, do të punoheshin sipas hartave të Ptolemeut, kemi një mbivendosje të toponimeve. Shpesh herë për të njëjtën zonë gjeografike përdorin toponime me origjinë të ndryshme gjuhësore. Si për shembull, kur janë hartat e Ptolemeut, ato do t'i kemi toponimet në variantin grek ose latin, varësisht prej cilave kopje të hartave të Ptolemeut punon ai i cili ka punu hartat. Sa u takon hartave ku i hasim arbrin të hartografuar, sigurisht prind hartat veneciane. Duhet thënë që në këtë kohë hartat bëheshin në mas të madhe me mesjeta, po. Po, mesjetë e vonë. Bëheshin në mas të madhe me porosi, siç ishte rasti Rogjerit të dytë Guiscardi. Do thotë duhet ishte dikush o një mbret, o një princ, o një fisnik, o një kapiten i një flote apo i një anije, i cili kishte nevojë për hartat dhe porosiste hartat. Hartat dhe hartografia morën një hovë më të fortë të zhvillimit, sidomos pas shpikjes së busullës prej kinezëve dhe ardhjes së busullës në Europë dhe pas shpikjes së astrolabit. Po flasim diku për shekullin e 13. Duke nis nga fundi i shekullit të 14. Pothuajse i gjithë bregdeti i arbrisë pushtohet dhe kalon në një zotrim të Republikës së Venedikut. Në këtë periudhë Venediku, që ishte pothuajse vetmja republikë në Mesdhe, për dallim prej gjitha formacioneve të tjera politike, të cilat ishin kryesisht mbretëri, nisi të quajë edhe mbretëresha e Mesdheut ose mbretëresha e deteve, duke qenë se Venediku zotronte Tivarin, Kotorin, Ulqinin, Lezhën, Shkodrën, Durrësin, Vlorën, komplet bregdetin, domethënë. Gjithë bregdetin deri në jug të Greqisë, madje këtu të fundit u pushtuan nga osmanët vetëm në tazëm Durrësi bien në 1501, ndërkohë që Ulqini dhe Tivari bien tek në 1571, me që kishin qasje akses të drejt për drejt, hartat e punishteve veneciane rezultojnë goxha të sakta. Punishtet e hartave në mesjet i gjejmë kryesisht pranë manastireve dhe bëheshin sipas teknikave të ndryshme që ishin do teknika me dorë, që ishin kombinim i matematikës, i gjeometrisë dhe i aftësisë së këtyre hartografuesve që të dhënat tekstuale ti përkthejnë në harta. Pas pushtimit osman, që pak a shumë përfundon me fundin e shekullit të 15, hartat edhe ku i gjejmë arbrin nisin vetëm përsëriti njëra tjetrën. Kjo, për shkak se perandoria osmane u përjetu në Europë si një zgjatje e orientit drejt Oksidentit, drejt lindjes. Dhe tani po të shohim edhe hartat e koleksionit të zotërisë temit, vrejmë që në hartat e modernitetit më të vonë, duke nisë nga shekulli i 18 tutje, shpesher arbrin e gjejmë në një zonë gjeografike që kulturalisht e gjejmë të quajtur Turqia Evropiane ose Orienti i Evropës. Turqia e Evropës. Po, ose Turqia Evropiane. Fjala është për Rumelin, tokat evropiane të perandorisë osmane. Dhe për ta përmbyllur, thotë arbria futet në një zonë gjeografike që për të përdorur një term të italishtës mesjetare, njihet si terra incognita, thotë një prej tokave të shumta të panjohura, me që akoma nuk ishte i plot edhe nuk ishte i përbotshëm për ftyrimi i njerëzve për gjithë globin. Po. Pak po duhet ndalem tek vjetërsia e hartave dhe rëndësia atyre. Kur një hartë, ju si geograf sigurisht, kur një hartë, domethënë ka një vlerë
caktuar dhe kur mund të zhvlerësohet ajo hartë? Përgjigje e shkurtë e shpejtë është asnjëherë. Asnjë, gjithmonë ka vlerë. Ndërkohë që kryesisht i referohet momentit dhe aktualiteti. Unë po pyes logjikshëm sepse nëse e shikojmë sot hartën e Ptolemeut, ajo në kontekstin e orientimit sot ose hartës nuk ka ndonjë vlerë në kuptimin që e ka një hartë që e këshyn për Google Map. Por e ka vlerën e kohës, apo? Në këtë kontekst po e kam pyetjen. E qartë, ju po interpretoni ato që në fakt është realitet. Edhe Ptolemeu ka krijuar një hartë për nevojat e kohës. Edhe sot zakonisht krijohen harta për nevojat të kohës. A mund të them që është zhvlerësuar sot në kontekstin e përdorimit apo vetëm nuk mund të themi. Mosha nganjëherë edhe arrit rëndësinë. Okej, unë veç po pyet pse. Shiqo, sot për një komunë tonën të Kosovës, Kamenicën, ka një term Kamenic, dikur një komision mas luftën në Kosovë i vendosi emrin Gurash, Dardana dhe Gurash ishte një nga to, dhe po supozojmë që të trekta emra në periudat të ndryshme, mrena 10 vjeçari mund t'i hasëm në hartat të ndryshme. Në një kontekst mas 30 vite, 50 vite, një shekuj, dikuj, një historiani, një geografi, një albanologu, kjo i zgjon pikrish kurreshtin. Si me gjetë përgjigjen e asaj, cili ka qenë realiteti kohor në vitet 2000 në Kosovë, që ai mu quajt kështu. Cila ka qenë prejardhja e kësaj fjale Kamenic, pse ju bë Gurash, pse Dardan e tjera. Domethënë, cila është kjo logjikë? Kjo është ajo që është qartë në hartën. Ajo bëhet për realitetin, bëhet për një nevoja, shumë herë hartat bëhen me porosi, për nevoja ushtarake e të tjera, për nevoja strategjike, për nevoja geopolitike, nganjëherë për nevoja zhvillimit ekonomik social. Mirë po me kalimin e kohës, hup nevoja mbi realitetin, arritet nevoja për studimin e realitetit të dikoshëm, që është histori e njerëz nga këto fusha që thana. Prandaj, me tregu drejtën këtu të na shumë pak është marrë me historinë e hartografisë. Profesor Mahram Carabreku, tani më ndjerë, studimet e doktoraturës vete i ka pas në fushën e hartografisë së vjetër, doktoratura e tij quhet kështu Kosova në hartat e vjetra, dhe mendoj që është për i kontribuzve ma të rëndësishëm deri tani në këtë fushë. Unë edhe në panelin e prezentimit të koleksionit, a ditë ju kam referuar në 2 raste punës dhe veprave të tij, për arsye se ka sjellë një pasqyrë më të mirë. Botimet e tina janë vitet 70-80, por sikur janë ditëve të sotme, sepse nuk kemi pas një kontinuitet në këtë studimin e hartografisë shqiptare. Dhe ai ka jap një kontribut goxha të mirë. Po. Zoti Afrim, sa vite, do të thonë, mund të themi ju e keni koleksionuar këtë ekspozit? E përmendot për shembull 84-ën të Ptolemeut. A ke edhe më herët ke edhe disa harta të tjera? Brenda sa vitesh të është dashur ti mbledhësh këto harta për të pasur 40 harta të punuara në për kohë të ndryshme në një ekspozit? Në fakt, 40 janë vetëm të përgjedhura. Ke edhe më shumë. Unë po flas për ekspozitën ato që kem pa. Po, edhe janë të vendosur në mënyrë kronologjike. Pse s'ke vendosur më shumë se 40? Unë besoj që këto janë ekzemplar të A këto kanë vlerë më shumë apo? Që unikom, domethënë që paraqesin në mënyrë kronologjike lëvizjet e paraqitjes ose prezencës ose ilustrimit të trojeve shqiptare, dhe më para të ka qenë kjo, domethënë kjo është si them një ekspozit tematike në fakt, edhe ashtu edhe duhet të merret, kurse për çfarë kuptimi tematike? Po tematike sepse vetë emri thot hartografia evropiane dhe Territoret shqiptare. Dhe nëse merret që në mënyrë kronologjike janë të paraqitura, më thonë se nuk e kam paraqit për shembull vetëm hartografinë mesjetare apo diçka tjetër, po në mënyrë kronologjike që çdo kush që dëshiron të ndjek pak, të përcjell pak lëvizjet apo evoluimin e territoreve të prezantuara mund t'i shef, domethënë t'i shef prej shekullit 16 deri në fillim të shekullit 20. Dhe kuptimi i këtij prezantimit ka qenë ky, dhe natyrisht kuptimi tjetër i prezantimit tyre ka qenë që të ftohet një panel sikurse që janë musafirët këtu prezent, që t'i jepet një dimension tjetër të hulumtimit ose të prezantimit të hartave. Më fut më thellë se sa ajo prezantim që është. Meqense kjo ekspozit ka qenë edhe 2005 në muzeet e prezantuar, por vetëm si një ekspozit, unë me keqardhje duhet të konstatoj se për fat të keq ne në Kosovë nuk kemi hartograf, cili është marrë me hulumtimin e hartave, dhe ideja ishte që të fillohet me një
tendencë cila mund të rezultoj ndoshta me prodhim të një eksperti apo të një grup i cili të merret me studimin e hartografisë, e cila do të ndihmojë pastaj edhe fushave të tjera sikurse historisë, gjeografisë apo albanologjisë. Domethënë kjo është vetëm si një nismë. Natyrisht përpos hartave është shumë interesante të përmendem për shembull edhe atlaset të cilët janë në koleksionin tim, të cilët nuk i kam paraqit për shkak të formimit të këtij koncepti, ku janë të prezantuara si për shembull që tha edhe durimi mbas porositësit, një atlas i porositur për shembull nga Kisha Katolike franceze, ku tema ka qenë lëvizjet e forcave të kryqëzatave gjatë shekujve. Domethënë edhe aty në një mënyrë të shkëlqyer prezantohen gjitha lëvizjet me një formë si thënë grafike të mjaft, domethënë meqense flitet për një atlas të shekullit 18, domethënë ku hartografia vetëm ka avansu me një saksi të mrekullueshme ku paraqiten domethënë lëvizjet. Në ato harta gjenden shumë detaje tjera të cilat duhet të hulumtohen edhe natyrisht duhet të hulumtohen nga ekspertët. Për mua ishte një kënaqësi që unë kam pas mundësi me diskutu me kolegët dhe të kanë jap një dimension krejtësisht tjetër edhe koleksionit. Po, profesor, kemi edhe hartat e tjera, domethënë te Ptolemeit u ndalen më shumë të hartat të tjera që janë prej edhe pse në mesjet e kanë janë injoruar këto hartat i kanë lënë në harres hartat e Ptolemeit. Megjithatë ka pasur harta të cilët, siç tha edhe kolegu, domethënë në Venecia që janë punuar. A janë të kurrë ndërkohë në për këto harta trojet shqiptare kanë fjalën ose shtrirja e shqiptarëve në Ballkan e kanë fjalën. Nëse i analizojmë këto harta të tjera të cilat i kemi gjithmonë po flasim për këto harta që i ka prezantuar zoti Afrim. A kemi një ndryshim të shtrirjes së shqiptarëve në këto territore? Në fakt, në periudhën mesjetare na dalin mund t'i quajmë pikat kufitare ku shtrihet etniteti shqiptar në atë kohë, dhe ato mund të themi se pika ma veriore e shtrirjes së etnikumit shqiptar ose arbror ka qenë Gjiri i Kotorit, respektivisht një zonë quajtur zona e Gërbalit, ku ka pas shqiptar dhe ajo ka qenë deri në Kotor në alt, ndërsa në aspektin lindor, në anën lindore, këto treva, edhe të paraqitura, domethënë në kuptimin etnik, se ma vonë, sidomos austriakët e marrin, Austro-Hungaria, që da është e interesume në shekullin 18-19, në shekullin prej shekullit 17. Fillon prap një ringjallje e hartografisë në kuptimin Koroneli, për shembull, ka ai prapë riboton hartën e Ptolemeu, po në kuptimin duke përdorur edhe në kuptimin ushtarak për shkak të depërtimit të austriakëve. Është interesant, austriakët tani nuk bojnë vetëm harta të quajmë geografike, por se harta shprehen veti jo vetëm geografin. Kemi edhe harta etnike, ku me ngjyra janë të paraqitura etnit që gjenden në Ballkan, ose me ngjyra është i paraqitur konfesioni i popullatës. E në këtë kontekst, austriakët janë bukur të sakt për faktin se si fuqi ushtarake, e cila kishte fillu prej shekullit 17 idenë e shtrirjes në këto zona nëse arrin që ta largonte Parandorinë Osmane. Edhe në këtë kontekst mund t'i vrejmë ato pikat që tham, pikat e shtrirjes të cilat dal nga dal po vinë deri në kohën e re prej mesjetës, duke u rujtur për fatkeq deri në Kongresin e Berlinit kur fillon edhe tkurja më e madhe. E në këtë kontekst mund të themi se hartat na i paraqesin këto pika më veriore, përmendem është Gjiri i Kotorit në veri, ajo lindore shkon deri te Naisusi, të cilin Ptolemeu të nishi i sotshëm që Ptolemeu e fut në konceptin Dardani, edhe Shkupin e fut në konceptin Dardani, domethënë si zonë të Dardanis, në lindje e kemi rrjedhën e lumit Morava, ndërsa në jug deri te Gjiri i Ambrakis. Domethënë është një hapësinë relativisht e gjerë kohore që ka mbretëruar gjatë tërë mesjetës. Bile ka pas edhe degëzime thella deri në Peloponez të këtyre shtrirjeve etnike. Hartat austriake janë bukur të sakta në këtë drejtim edhe në aspektin
etnik, për arsye se aty ju ka interesua dhe historia e popujve, shtrirja etnike e popujve nuk i kanë kategorizu vetëm në aspektin fetar, por edhe në aspektin etnik. Kështu që nëse kërkojmë shifra, mund të llogaritim dikun se deri në shekullin e 19, fillimin e shekullit 19, territoret që ishin të dominuara në kuptimin shqiptar, në shumicën etnike shqiptare, përfshinin një sipërfaqe dikun prej 104.000 km², të cilat për fatkeq mandej vinë ato që e thamë edhe më herët duke u reduktuar në 28.000 km². Është kurja e parë, pastaj kurja e dytë, që ka ndodhur prej 1878 deri në 1913. Kemi edhe të kurje dhe më të hershme prej Serbisë, për shembull, kemi që nga koha e Pashallakut të Serbisë, që nga vitin 1804, Milan Obrenovići prej Sanxhakut të Smederevës, ku ka pas tash degëzime edhe të shqiptare, fillojnë shpërngulja, respektivisht përndjekja atyre nga jugu, edhe territori vjen duke u zvogluar vazhdimisht. Por, në fakt, në periudhën e kohës e re, ta quajmë kësaj, kur fillojnë edhe ato pazaret politike me trevat shqiptare, shqiptarët kanë arrit të ruajnë një hapësirë relativisht të gjerë, ndoshta mund të themi gjeografikisht hapësirën një ndër më të mëdhajat në Ballkan, që për fat të keq mandej në veprime politike reduktohen. Mirë, po shtrirja atyre ka qenë relativisht e madhe në një pjesë të madhe të Bregdetit, por edhe të hinterlandit, që ta shkonte deri te Nishi, në jug deri te Gjirja Mbrakis, atje te Arta, por e degëzime kishte edhe më të thella, degëzime ku ishte popullate përzier. Po, i kemi edhe 5 minuta në diskusion, domethënë tash pyetjet i kemi përgjigjet më shkurta, domethënë. Durim, përveç koleksionit të zotit Afrim, a kemi edhe harta të tjera ku prezantohen, domethënë harta ku prezantohen edhe territoret shqiptare? Në radhë parë duhet të thënë që është një fushë goxha fare pak e hulumtuar për albanologëve, të hartografia. Afrimi ka mbi 200 harta, po janë këto 40 që ka ekspozuar, ato që kanë një peshë më të madhe me që janë përgjithsisht janë më të hershme, po janë përgjithsisht më të hershme. Biblioteka Kombëtare në Tiranë ka një koleksion, në koleksionet e saj të veçanta ka një koleksion prej 72 hartash, në të cilat janë prej shekullit të 16 deri në fund të shekullit të 18, ku është hartografuar arbria. Ish drejtori dikush në Bibliotekës Kombëtare, Aurel Plasari, ka një studim për këto harta, një studim i vogël, si tush modest, ku është më shumë një katalog, një tip atlasi që paraqet këto 72 harta, cilat për më tepër janë të digitalizuara në Bibliotekën Kombëtare të Tiranës. Bibliotekat në për Evropë, siç është sidomos Biblioteka e Parisit, që është biblioteka e dytë më e madhe në botë pas asaj të kongresit në Washington, ka një koleksion gjigant të hartave. Në shumë prej hartave, me që shumica e hartave më të hershme, hartografia si tush moderne, lind pikrisht në mezdhej, në punishtet e qytetështeteve italiane dhe ato të mbretërisë spanjolle, me që ato kishin interesin kryesisht për mezdhejun, në mas të madhe gjejmë arbrin. Unë përmenda vetëm 2 më herët, të atlasin katalane dhe portulanin e Pizës, që janë 2 hartat absolutisht më të famshme të mesjetës, e ku i gjejmë të hartografuar edhe arbrin. Po ka pafund harta të cilat për shembull kanë mbjetuar në kohët e sotme në vetëm nga një kopje ose në fare pa kopje, e cilat ruhen nëpër koleksionet veçanta në biblioteka si ato të Venecias, të Romës, të Napolit, të Parisit, të Madridit, ku i gjejmë të hartografuar arbrin. Sa i takon pyetjes paraprake, nëse mund të shohim të kurrin apo jo të territoreve shqiptare përmes hartave, këto harta nuk na ofrojnë ndihmë në këtë rast, për shkak se hartat etnografike që flasin për shtrirjen e popullsisë janë shumë më të vona se sa hartat topografike. Janë shumë më të vona. Vetëm nga shekulli 18 e ustje nisin të intensifikohen, kjo për një arsye thjesht, kemi është kolonizimi i botës prej shteteve të mëdha, si Spanja, si Anglia, si Franca, si Holanda, cilat kolonizuan gjithë vendet e Afrikës, të Azisë dhe të Amerikës,
lindi prej kolonizatorë që tush patë nevojën të përpilojnë harta etnografike për të parë shtrirjen e popullsive cilat i kishin kolonizuar. Vetëm pas shekullit të 18 tutje dhe për më tepër këto degëzimet që përmendi dhe profesorë, si që janë degëzimet e shqiptarëve në Peloponez, nuk na thojnë gjë në fakt për autoktoninë e shqiptarëve, për shkak se dim që gjatë periudhës osmane kemi lëvizje të popullsisë. Në shekullin e 14 kemi një dyndje të madhe të shqiptarëve drejt Peloponezit dhe pranin e shqiptarëve në zonat caktuar gjeografike, jo detyrimisht mund të përkthehet si shtrirje e shqiptarëve. Ne mund të konfigurojmë një trung si tush të arbrisë në mesjet, cili përkën në një trekënsh të famshëm që është Tivar Ohër Vlorë, që është tregonshi i ngushtë, dhe pastaj degëzimet shkojnë shpeshherë në zona shumë të larta. Fitim, duke pasur parasysh që nuk kemi një studim të mirëfillt ose fare nuk kemi studim për hartografinë të ne, a mendon që është koha që shteti ynë të mendoj për këtë fushë, sepse është shumë e rëndësishme? Po du me bërë një përmirësim, nuk është që s'ka studime, ka studime në këtë fushë, por që nuk janë të mjaftueshme dhe gjithmonë duhet mos me kanë të mjaftueshme për me bë përpjekje me bë ma shumë studim. Me mbulu diçka nga këto zbrastirat që ku t'i ndogjojmë historianët e interpretojmë. Hajde na shpiku ku kemi studius të hartografisë, për shembull. A kanë fakultet të gjeografisë? Te na bëhet studime për këtë punë, por nuk janë të mjaftueshme. Bëhen te departamenti i gjeodezisë, nuk janë të mjaftueshme. Bëhen në Shkopje, janë të mjaftueshme. Bëhen në Tiranë, nuk janë të mjaftueshme. Çka duhet për me qenë, domethënë për mu plotësu me pas një studim të mirëfillt dhe me vazhdu, asgjë më shumë se sa me vazhdu, me bo përpjekje serioze. Përpjekje serioze në kupton që me pas interesim pak më shumë, me pas një bashkëpunim ndër kolegial, ndër profesional, ndër profesionet të ndryshme, që ato me kanë më të sakta, përderisa profesor Mala folte për territorin, për kotorin, as i pike e skajshme e tjera, këtu kemi element shqiptar dhe kjo nuk duhet të menjanohet, për shembull harta e Rigovert Bone, që unë e kom marrë në diskutim javën e kaluar, e sakson pak a shumë këto që thot profesori dhe pikërisht edhe këtë elementin e dyndjes slave nga pjesa verilindore të rojës shqiptare, elementin serbe, shenë edhe në hartën e Rigobert Bonës, shani ka një të kurrje dhe një zgjerje më shumë nga pjesa veri perëndimore drejt trejove shqiptare si Ulqini, Tivari edhe Kotori pjesët. Më kjo është faktike, që kjo është një lidhje për shembull që i interpretimin historik dhe të shtrirjes së popullit shqiptar e lidh me punën e një hartografi që është me përjarë dhe krejt tjetër s'ka të bëj fare me shqiptar të është franqes. Në kuptimin e pyetjes që shtrut më përpara, domethënë qendrat e njohura si Franca, Venediku tani më Italia, qendra tjera, domethënë hartografia dikur ka prirje më u bardh në pjesën e Austro-Hungarisë dhe qendrat të tjera si Belgjika dhe Holanda, janë të njohura. Në këto biblioteka, në këto vende, ka materiale, ndoshta, ma mirë se në vende tjera të cilat prezentojnë ato që është histori e hartografisë në përgjithësi edhe për trevat tona, sepse ne, domethënë, vazhdojmë ende dhe sot e kësaj dite, mos më qenë prodhues kryesor të hartografisë për territoret tona. Domethënë kanë qenë të tjerët të cilët kanë hartografuar këto territore. Dhe burimet atje janë nëse dojmë me siguru një informacion më sakt. Por që hartografia shqiptare nuk ka kontinuitet prej viteve të para ose prej ditëve të para deri sot. Kjo duhet më pranua dhe është një deficit i vogël që shumë shkurt se do të më përfundoj emisionin. Po profesor, ishte shkurt vetëm. Vetëm një përgjigje rreth këtij trekanci që përmendi Durimi, në fakt kjo është një ide më e hershme që Jeriçeku edhe Shufllaje kanë përkramir, po ma vonë si duket edhe veti kanë ra pishmën të përdori këtë shprehje, për faktin se trekanshi me cilin ata i vendosin shqiptarët prej Shkodrës, Prizrenit edhe Vlorës, na del logjikshëm një hapësin shumë e vogël, edhe kjo teori ka shku në favor të teorisë slave se gjaja shqiptarët mandena janë degëzue, kanë popullzu Kosovën, kanë popullzu hapësinat tjera dhe bërthama e tyre ka qenë këtë vend. Na në periudhën e hershme të kohës së re, shqiptarët na dalin një popullat bukur e madhe në numër, ashtu si kurse që janë sot, po që kanë pas shpërngulje, për shembull në Turqi, në Greqi. Nëse do ta kishim mbledh atë numër, na del një numër mbi 10 milion ose 15 milion. E tash paramendojeni, nëse ata e kanë pas vetëm këtë trekënd që
e ka përmend shufllaj ose ka përmend që është shumë i vogël, a? që është shumë i Shumë i vogël. vogël. Atëherë Është vetëm bërthama, është vetëm bërthama, vetëm Ajo është trungu. Vetëm bërthama, trungu. se atëherë po bim në pozicione se gjaja prej kësaj bërthame, na kemi bojë invazion në treva tjera edhe këtu është. Gjë që nuk është e vërtetë, shumë e ja. vogël, Po. nuk është e vërtetë. Për fund, zoti Afrim, do të vazhdoni të mbledhni harta edhe me tej? Po kjo është një sfidë që nuk mbaron, nuk përfundon, dhe natyrisht koleksioni nuk e ka kuptimin nëse është i mbyllur, nëse rrin në sirtar, për atë arsye unë e kam kërkuar një mënyrë më të mirë për t'i ofru dokumentin studiusve dhe ekspozitat do të vazhdojnë, tani ndoshta edhe në përqendra tjera të Kosovës, dhe natyrisht kur nuk do të ndalohem të kërkoj apo të gjej diçka që është plotësim i koleksionit tim. Ju faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit tim. faleminderit. Është kënaqësi të nderuar shikues. Në vazhdim unë ju ftoj që të ndiqni disa pamje të hartave të cilat janë, domethënë komplet harta në fakt, të cilat janë prezantuar në ekspozitën e zotit Afrim. Dhe sigurisht me këto pamje ne japim fund emisionit të sotëm Voyage. Shihemi të dielën tjetër dhe pra ju vazhdoni të ndiqni këto harta.